Ta duke pajtova kur tha që patriotizmi ka kohën e vet, unë mendoj që ne duhet jemi patriot çdo ditë. Ne jemi patriot me çdo veprim që e bëjmë të mirë në dobi të shoqënisë dhe komunitetit. Patriotizëm që shtallarsimi është me i lajmëru dukuritë negative, është me punu për këtë vend, është me dashur vendin dhe me shërby vendit për te vetvetes, gjë që shumë njerëz nuk e kuptojnë. Ndërsa sa i përket rrjeteve sociale, mendoj që është egzageru pak, se mandej po bëhet si lloj trend. Për ndryshe është për shembull festa e 28 nëntorit, për mua më e rëndësishme është me dalë me bëni aktivitet ku dikush përfiton, sa ndoshta me bëni urem. Po ti nëse nuk e bëni urem në ditë caktuar që janë ditët e shënuara të tonat kombëtare, te konsiderohesh si ndoshta jo patriot, konsiderohesh i mang shoqëni, kështu që mendoj që duhet të kalojmë më tepër në veprime e më pak në fjalë. Ose për shembull kur jemi te fyrjet në rrjete sociale në emër të patriotizmit, nuk është patriotizëm kur publikohet një lajm, kushdo që e publikon, edhe hyn njerëzit kapin çajin, njerëz që kur nuk kanë bërë kurrë për këtë vend, ose njerëz ta zon nëse mundemi me u kyç te diaspora, unë jam një prej atyre që është kthy me vetë dëshirë, me kontribu këto. Bile fola më pak marrë në arsimin italisht, e patëm rast. Patriotizëm. Patriotizëm. Por mu ka qenë total veprim patriotik. Unë e kum lënë atje shtëpinë tame, kum lënë punë shumë të mirë, kum marrë këto, normal kum pas shumë val diskriminimesh, heq më larg se sot e pata një të tillë për një aplikim që më duke diskutuar më herët me Ridin, po nuk po du me hyn detaje. Po për mu, unë e kum marrë me dhonë për këtë vend, e jo me marrë. Kontributi jam që ndron ato çka unë mund me dhënë, e jo vetëm e pas se çka mund të bëj Kosova për mua, se deri sot për mos me thonë pak s'ka po kur gjama, e thamë këtë me këshëm përgjithësi. Kosova shteti s'ka po kur gjama për ty? Po, Kosova si shtet, nuk e konsideroj që unë ku marrë diqka. Për sa ti jeton dhe pranë Kosovë, si mundesh me citu që s'ka Kosova kur gjama? Unë gjithmonë ku punu për organizatat ku jam. Unë e ku marrë për shembull Kosovë me u bë diplomate. Unë e kum pas një konkurs cilën Ridi e shumë mirë. Ka qenë, domethënë, ka qenë atë kohë, po është e kalu tash, po ka qenë një kohë gja virale sa i përket mediat kanë ndihmuar me fuqizu. Por ndryshe, unë gjithmonë këtu kum punu me ndërkombëtar, kum punu për institucionet tona me ndërkombëtar. Pse se unë edhe atyre që janë pozitam, që dojnë me artu me kontributi diçka nuk i jepet rasti kurrë. Domethënë ti krijoj 100.000 barriera administrative të panevojshme. Nëse nuk i njerës që i njerës që të rekomandojnë, është pothuajse e pamundur më i kuq dikon. Nëse nuk je kështu ta quajmë ashtu pak sa hanë lëpers me shku ju vardis njerëzve që janë pushtet, cilin do pushtet, nuk mundesh me u kyç. Kështu që unë mendoj që na si Kosovë është mirë pak me u kfill, me lënë patriotisëm.